So I want to quote the late president of South Africa, Nelson Mandela, who said that education is the most powerful weapon. Nëse mund ta citoj Mandelën kur ka thënë se edukimi është mjeti më i fortë për të arritur ndryshime dhe nëse dikush e kupton ndryshimin, kosovarët e kuptojnë atë sepse kanë arritur gjithë ato ndryshime të këtyre 15 viteve të fundit. Prandaj kemi të gjitha këto dallime dhe ndryshime. Kanë qenë shumë garuës, i kemi pasur 89 garuës të fundit të cilët janë tash në fund, por kemi filluar me më shumë se 300 aplikacione. Kemi dashur që të identifikojmë më të mirët dhe na vjen mirë që sot i kemi më të mirët. Një pjesë e rëndësishme e programit është ajo që ka ndodh kur të ktheheni. Dhe parimi është ta ktheni një pjesë tuajën për këtë mjedis tuajin, sepse është një përvojë e rëndësishme edukative e juaja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.